Jemi me horoskopin e javës, parashikimi për 12 shenjat e zodiakut, vjen si çdo javë nga Jorgo Pulla, mirë se erdhe dhe javë të mbarë. Mirë se erdhe, javë të mbarë për ju. Kjo në këndvështrimin astrologjik, kjo javë që kemi nisur. Kemi në plan të parë do flasim për pak për këtë javë, besoj kemi minuta. Po. Sepse trendi i kësaj jave ka ndikime shumë të mëdha. Lidhet shumë me Plutonin në datën 12, që kthehet në rrugën e duhur, që ka qenë atë gat. Dhe do bëj ky ndikim do 250 vjet tjera që ta rrihet sepse Plutoni gjithmonë ka ngandalsim gjithmonë, është i vetmi planet që bën shumë për shkakun se ç'është Afrodita, Jupiteri që bën një vit i vitit gjysmë ose 6 muaj nga shenja në shenjë, kurse Plutoni e ka 250. Çfarë ndodh në këtë pikë? Tani kemi ndryshimet më të mëdha që mund të ndodhin nga kjo javë, do kujtoni. Çka të bëjnë me ato që janë me pushtet? Me firmë, me vulë, rëpulla, do shikoni dhe vetë. Qka të bëjnë me qështë ekonomike financiare? Skandale, qka të bëjnë me ekonomit, skandale, me qështjet dashurisë ose diçka që mund të dalin bisi përfaqe. Luma ta që e kuptojnë dhe këtërokasit, në mira ta që nuk i vënë veshin, astrologjisë ose të gjerëve të tjera që mund të ndodhin. Mundësit dhe rëndësit, kjo periudhë është një periudhë mjaftë fitimprurëse për ata që punojnë drejtë dhe dinë se çfarë bëjnë. Është koha më ideale, është koha më perfekte e që ndonjëherë në këtë aspekt. Duke pasur parasysh nga tani deri më datën 12 është ndikimi. Vetëm do kemi kujdes këtë javë, ditën e fundit e javës të ditës ditën e diel, ku Mërkuri formon një katërkëndësh, formon një katërkëndësh me Plutonin, ku do thotë ndryshime drastike ose problematike. Nuk duhet të futim në panik njerëzit ose të bëjmë të zgjuarin, që të kuptohemi, por unë kam drejtë ju them, se çfarë do bëni ju punë juaj, e gjithë njerëzve që flasim. Sepse është diçka shumë e madhe që do të ndikoj tani, në lidhje me kontratat, pra paskena që ndodhin, njerëzve thasha theme që mund kemi, do të jemi me këmbë tokë dhe me mendje të mbledhur. Nëse kemi këto dy gjëra, jemi në rregull. Po nëse dëgjuam këtë dhe ikim si çfarë thotë tjetri, atëherë kemi mbaruar. Kujdes, kujdes, kujdes. Ti marrim me radhë tani se si ndikon kjo javë për secilën shenjë. Filloj me Dashin. Dashi. Kjo javë duket disi për ditën e parë stresuese. Për ata që kanë të bëjnë me paranë, për ata që janë në vende kyçe, për ata që kanë në role drejtuese. Do t'ju thosha Dashit, të shenjës së Dashit të 30 ditësh, por 30 ditësh parë ka pak më të ndikuar këtë gjë, pak më të vështirë, që duhet të kenë kujdes. Në lidhje me firmosjet e dokumentacioni, çfarë ju vjen në dorë? Të thotë, thënë mund të jeni që firmë formose, këtë se nuk ka problem, se unë e njoh atë person, ti me të drejtë se të më beson mua, e firmos, unë jam jashtë asaj, ti e ke probleme se ke firmos dhe ke vulos. Për ne këtu duhet të pasosh shumë kujdes, sepse është një problem shumë i madh që mund të hasin. Në çështjet shpirtërore, meqense hëna, ndikimi i hënës, ditën e martë që ka të bëjnë shumë me disa ndryshime të mëdha që mund të jetë në lidhje me punën e tyre, në lidhje me ndryshimin që ata kanë për punën e tyre, por dhe i dokument mund ta marrin sepse kanë të bëjnë shumë me anën ekonomike financiare dhe ata që janë në diaspor. Duke pasur parasysh me hyrjen e Merkurit në Akrep, ku u jep një mundësi në çështjet e financave që mund të rrisin financat e tyre dhe është momenti i tyre më i mirë i mundshëm. Kalojmë tek Demi, po. Kjo javë duket se ka të bëjnë shumë me anën ekonomike financiare, ka të bëjnë shumë me një ndryshim ose një blerje, me këtë blerje duhet kënë kujdes. Nëse kanë mundësin ta bëjnë ditën e martë ose ditën e ejte, ka indikim shumë të mirë dhe pozitiv, dhe është momenti më i mirë i mundshëm sepse do të bëjnë me çështjet e punës dhe kanë bërë një ngatarresë që është ligjore. Kjo do të zgjidhet jo këtë javë, po javën që vijnë, por është mirë që të bisedojnë me personin e ligjit, që të zgjidhin problemin e tyre. Dhe është një moment shumë pozitiv, madje ka mundësinë dhe çështje të rëndësishme ekonomiko-financiare, ku do të arrijnë majat për të ndryshuar dhe për të marrë vendime të rëndësishme. Do të kenë kujdes nga fërkimet të ndryshme që mund të kenë me njerëz të rëndësishëm, sepse ndryshe e dëgjon, kur e dëgjon ndryshe kur ka ardhur një sinjal që shumë kanë thënë. Prandaj do të kemi kujdes nga keq kuptimet. Në çështjet e financave dhe çështjeve të punës, ndryshimet që kanë të bëjnë, duhet të kenë kujdes mos të nxitoa në blerje. Kalojm të shenjat e binjakët. Për binjakët, me kësë binjakët këtë javë do të jenë të vëmendshëm në lidhje sepse ndikimi i Jupiterit në shenjën e tyre kthehet në retrograd. Kthehet në retrograd në binjak dhe do qëndrojë gati 4 muaj ky ndryshim që ka të bëjnë, mirë po ngadalson gjërat që ne duam, ose duam të reklamojmë sa më shpejt çështjet e punës tonë, punë të re ose një kontratë të rëndësishme, duhet kemi kujdes, vetëm duhet kemi kujdes ku? Në çështjet që kemi, për shembull, kemi bërë një bisedë me dikë. Nuk duhet ta ekspozojmë, sepse nëse ekspozojmë, është vetë shkatrim.
Prandaj, derisa të realizohet, atëherë mund të flasim çfarë do doje bazë mës tyre. Sepse është një çështje shumë e madhe që do thotë të ndikimin më të madh që kanë bënë, gjithashtu ndikimi i Mërkurit, sepse guvernatori i tyre që është Mërkuri, shkon në akrep ditën e diel, ku nga e diela e tutje, prandaj duhet java tjetër është më mirë, por këtë javë është bisedosh, të vendosësh, të shkruash, të regjistrosh gjërat e tua, çfarë do të bësh dhe të nitesh gati përgatitur për gjërat që do vinë. Në çështjet që kanë bënë, në çështjet e punës dhe vazhdimsinë, duket se në përgjithësi kjo javë tregon mirë, është tregon të kujdesshëm, por nuk është se ka diçka për të shqetësuar. Në çështjet shpirtërore, edhe pse një ndarje gabimisht rastësisht si kanë pasur binjakët, sidomos me britësjap të redicit të tretë, duhet të jenë shumë të kujdesshëm të vëmendshëm, sepse mund të kenë disa probleme më thetë, thash, pra thasha theme. Pra ne duhet të jenë shumë të kujdesshëm të shenjës të binjakve, sepse nga mesi javës do shikojnë më qartë pse ka ndodhur dhe si kanë rrjedhur gjërat. Dhe është një mundësi dhe një çështje e rëndësishme shumë e madhe që gjërat të vinë aty ku duhet dhe momentet janë shumë pozitive dhe është një moment fantastik për punën dhe për karrierën, për ndryshimin e madh që do ndodhi. Nuk ka vend për të shqetësuar, sepse është koha më e mirë për sa përket binjakëve, nëse ata dëgjojnë dhe shikojnë, sepse e kanë pësuar një herë para 3 viteve që kanë bërë disa gjëra me mirë kuptimin e të tretëve, si nuk ka mirë kuptim në para, duhet me firmë dhe me vulë, ose gjëra që do t'i bëjnë jo me mesazhe që okay, në rregull u bë u realizu, por me email, sepse emaili ngelet. Do shkojmë tek gaforet. Tjetër, gaforia. Kjo javë sjell disa pengesa në lidhje me çështjet që kanë bënë me punën, lidhje me disa probleme që kanë pasur në muajin korrik. Do shikojnë do dalin tani në skenë, sepse janë disa gjëra të pafavorshme, sepse Plutoni duke treguar se mund të kenë shumë probleme në çështjet e punës së tyre, në gjërat që kanë bënë, por disa kurthe që janë krijuar para disa kohëve, por juve të kësaj shenje do të keni kujdes dhe diçi të tretë sidomos të shenjës së gaforës, sepse keni pasur disa probleme në muajin korrik dhe vazhdimësia, në muajin gusht nuk u realizuan çështje pune. Shtatori ka qenë shumë i vështirë për juve dhe tani keni kohën e duhur për të zgjidhur disa probleme që keni pasur në këtë harë kohor. Prandaj mundoni që t'i zgjidhni sepse është një moment shumë i mirë në fakt për këtë tetor dhe kjo javë pikërisht do t'ju ndihmoj për të zgjidhur problemin në çështjet e financave, sepse hyrja e Merkurit në Akrep ju ndihmon dhe në planet e reja që do të keni. Kurse në çështjet që kanë të bëjnë në anën shpirtëror, ore, duket se është mirë që ndikimet që kanë të bëjnë ose çështja nga e kaluara zgjidhni pikërisht tani në këtë javë, se është më sidomos dita e martë, dita e mërkur, ku koha ka treguar që jeni me fat dhe nuk humbisni njeriu në zemrës. Luani? Luanët. Për sa përket luanëve, luanët kanë me si një këndë vështirë që bën afërdita me Uranin, duket se tani në këtë periudhë, sot, pas nesër, do të jenë të vëmendshëm nëse kanë përbërë një çështje kontrate ose kanë përbërë diçka që nuk e realizojnë vetë ata, por duhet që tani në këtë periudhë është momenti dhe koha. Koha më do të kenë kujdes në lidhje me firmose kontratash, sepse Luani shenjë zjarri dhe duhet me patjetër sepse ka të nevojshme të rëndësishme një çështje pune ose ca para për të marrë në bër banka, do të ketë shumë kujdes, sepse mashtruesit tani e kanë kohën e tyre që mund të bëjnë veprojnë. Pra ne duhet të kenë shumë kujdes njerëzit e thjeshtë, duhet të kenë shumë kujdes për ata që lidhen me bankat, nuk do të themi se banka është mashtruese, po duhet të kenë kujdes në çështje kreditime. Un jam partizani i asaj që mos e merrni në këtë javë absolutisht në asnjë bankë. Merruni me veten tuaj, u them unë, është më mirë sesa të merrni 5 dhe të paguani 25, sepse është një problem shumë i madh që do kemi, do shikoni dhe vet bankat botërore, do shikoni dhe tani në këtë tremujor, do flasim për nëndorin, por hyrja është tani me këtë Plutonin, këtë do kujtoni shumë gjerë në çështjet e luftrave, gjithë se ka ndodhur përpara, tani fillon e drejta, do triumfoj. Dhe kjo është një moment shumë delikat, por dhe në çështjet ekonomiko-financiare, meqense jemi tek luanët, për ne po themi këtë gjë, duhet të jemi të kujdesshëm në përbankat. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me virgjëresh të dhjetëqit të parë dhe me ujor të dhjetëqit të tretë është diçka shumë pozitive. Madje e kanë mundësinë për një fejes ose diçka që ata presin. Kalojmë tek virgjëresha. Për virgjëreshat. Virgjëresha duket se si përmarrës ose gjëra që ata bëjnë ndikimin e tyre, po unë do t'ju themi diçka virgjëreshave. Sepse virgjëreshat ecin shumë përpara për çdo kohë. Duhet të kenë pak kujdes me shëndetin. Këtë periudhë nga java e kaluar dhe në vazhdim, po bëjnë gati disa ditë që kanë një ndikim jo ashtu siç ata do donin të ishin, por kjo është kalimtare.
të shikojnë pak të ecën aq sa duhet, jo të bëjnë më tepër se ç'duhet. Se edhe ndonjëherë ne na pëlqen që të kemi paran, por me gjitha janë gjëra tjera, jo paraja. Megjithatë, do thonë juve vigjeshat sulmojnë ose ecin vetëm për paran, jo. Kanë dhe mundësi të tjera, por duhet paksa të shikojnë dhe kohën e tyre, familjes ose gjëra të tjera, sepse tani nga sot e tutje do të shikojnë gjërat e vështira jam me i anashkalojnë ose nuk kanë një problem për të shqetësuar, por vjen puna tani në lidhje me çështjet punës, lidhje me karrierën, lidhje me ndryshimet, sepse është një moment i pafavorshëm, Urani shpërthyes dhe mund të sjell disa çështje që nuk janë ashtu siç duhet, por do të kenë një siklet për ata që kanë besuar, sepse do dalim sipërfaqe ca gjëra që nuk duhet të dalin, prandaj duhet të kenë shumë kujdes virgjëreshat, nëse kanë një problem të tillë duhet të trokasin, sepse është momenti i tyre më i miri i mundshëm, prandaj duhet të jenë të vëmendshëm në këtë ditë, të thosha unë të hënë, të ejtë dhe të diel, duhet të kenë kujdes në çështjet e tyre emocionale, sepse disa gjëra nuk janë ashtu siç duhet. Prandaj duhet të flasin qartë me atë që kanë përballë me personin e tyre, me gjërat e tyre, të zgjidhin gjërat ashtu siç duhet. Kurse në anën financiare, duket se ana ekonomike nuk janë aty ku duhet, me thënë drejtën, por gradualisht do arrin atje në ato që të kërkojnë, sepse disa para që ju mungojnë, por munduan që ti zëvendësohesh më shpejt, nuk zëvendësohen ai shpejt, prandaj të shikojnë pak a shumë çfarë duhet ato që janë imediate, ato që janë urgjente, jo të marrë për sot për pas nesër, sepse nuk është në të mirën e tyre. Në brendë sidoni, bashkëmos të kam drejtë të them, sepse është kjo periudhë tani që nuk është fort ashtu siç duhet, na mëson, është më mirë ajo çka neve e dim që aty është një grop dhe do lagemi ose do bim brenda në bitë dhe neve na jep mundësinë këto planete që shiko këtu mund të them mos kalo atje ti do kalo se dua unë po deshat e kalon s'kam ç'të bëj dhe kjo është diçka që duhet kujdes tek virgjëreshat ana shpirtërore për virgjëreshat lidhjet afatgjatë që kanë bën janë me peshk janë me gafore janë dhe me bërçapt dhe diçit të dytë kalojm tek peshorja kjo janë për sa përket peshorëve duket se e ka njësë pak me dhimje koke, do thosha unë, në lidhje me disa çështje problematike ekonomike, kreditime, do thosha, por këto janë gjëra që janë kalimtare, janë momentale, nuk është se do ngelet diçka kjo problem, por gjithsesi, koha dhe momenti është tani përsa përket stabilizimeve, përsa përket ndryshimeve dhe kohës tyre përsa përket anës ekonomike dhe ndryshimeve të mëdha që ata kanë, por është momenti më i mirë i mundshëm në lidhje me anën ekonomike financiare, sepse peshore do kenë mundësi për ndryshimin e madh që ata kanë dhe është momenti më i mirë i mundshëm. Në anën e biznesit, sepse në lidhje me biznesin do marrin një biznes të ri me hapa në karrierën e tyre, sepse përpiqen të bëjnë di hapa të rëndësishëm, por duhet të shikojnë dhe ku shkelin dhe një dyqan, për shkak që mund ta marrë me qira, duhet ta shikojnë ecurin më përpara si ka ecur dhe pse i jepet me qira ky biznes në qendër të Tiranës, për supozojmë ne, çfarë problemi duhet shikojnë tek problemi, jo tek se sa para nxjerrin. Se është një problem që hasim shpesh në këto gjëra. Tani është koha e kësaj jave të shikojmë. Në anën shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me peshk dhe me dash është Italia. Këto janë kombinimet kryesore, kalojmë tek akrepi. Akrepët duket se fillojnë tani ndikimin më favorit për arsye se Plutoni kthehet në rrugën e drejtë në Britçap më datën 12, ku ka një mundësi dhe një çështje të rëndësishme që akrepët do fillojnë tani fillojnë nga zeroja dhe arrin majat në çështje ekonomike financiare. Në lidhje po të më thoshe për krevat kush do të ishte më ideale, më perfekte, është akrepi, nuk e diskutoj, nuk e vend dyshim. Është momenti më i mirë i akrepëve për çështjet ekonomike financiare, për disa parat papritura. Një lotari e marrin, një çështje ekonomike financiare zgjidhet, një çështje ligjore që ata kanë akrepët ose kanë qenë administrat dhe tani e fitojnë të drejtën e tyre të punës, rrogën që ata janë shkëputur nga puna, shumë gjëra që do kenë akrepët dhe do më kujtoni, tu do jemi kanë shumë akrep që kanë role të tilla. Është momenti i tyre më i mirë i mundshëm. Por ajo që do kenë pa kujdes, do kenë gjatë fundjavës dhe ditën e diel, siç e than, ai katërkënd që nuk favorizon shumë gjëra, për gjithë shenjat, por edhe për akrepët ndikohet e tillë. Nga e mërkura dhe ditë edhe e premtja kanë mundësi shumë të rëndësishme në shlyerje borxhes, në detyrime financiare, por do kenë mundësi dhe mbushje portofolit të tyre sepse kanë mundësinë për marrje parash dhe për thanje për atë ku kanë. Çështja shpirtërore, lidhja që kanë bënë me dash dhe me ujor të ditës së dytë është perfektja. Shigjetari. Për shigjetarët, gjithatë të javë do kenë kujdes nga financat dhe borxhet. Do të jenë shumë të vëmendshëm të kujdesshëm, sepse kjo javë është ka shumë mundësi që në lidhje me çështjet ekonomike financiare kanë shumë për të dhënë, por edhe për të marrë gjithashtu, por vjen një moment tani, sepse shenjat e zjarrit, siç është shigjetari, ku ka të bëjë ndikimin e Jupiterit në gjashtëkëndësh që bën me Plutonin dhe me Saturnin, u jep një mundësi shumë të mirë për sa përket mundësive që ata kanë në shkryrje të detyrimeve, por gjithashtu dhe në marrje të një pune të re që kanë bënë tani. Por
një këndë i vështirë që bën, do të thosh afrita me Uranin në lidhje me çështjet e punës dhe të karrierës së tyre, do të jenë të vëmendshëm ditën e mërkurë. Gjithashtu në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me megaforet e dedicit të parë, me ujorët e dedicit të tretë është perfekta, pak vëmendje nga një udhëtim që do të bëjnë, le ta mendoj një herë para se të nisen ose mund të munkojë në një dokument. Britçapët. Jemi të britçapët. Lidhje me punën britçapët, edhe pse tani kanë disa çështje të rëndësishme, janë pak të shqetësuar me punën e tyre, por nuk kanë vend për të shqetësuar sepse gjërat janë pozitive, gjërat kanë mundësinë, rëndësinë, kohën e tyre dhe momentet ideale. Në anën ekonomike financiare, mundësitë janë perfekte. Çështjet që kanë bënë me anën ekonomike dhe me disa ndryshime që kanë të shenjë së britçapit, meqense Plutoni në britçap tani kthehet në rrugën e drejtë, britçapët kanë fatin e madh në ekonomi, në stabilizime, në dashuri, gjithashtu s'kan pasur shumë probleme, lidhje, shkëputje njërën tjetrën, për tani vjen momenti nga kjave tutje do mkujtojnë se kanë shumë gjëra të mira pozitive dhe momentet janë perfekte. Në çështjet shpirtërore, lidhjet që kanë bënë me dëm të dedicit parë, me shigitar të dedicit tretë, kjo është perfektja, por gjithashtu kanë bënë dhe me disa ndryshime në punën e tyre dhe marjen me qera të një objekti për biznes. Jemi tek dysheat e fundit, kalojmë tek ujori. Kjo javë është mjaft e dobishme, por gradualisht duket se ka të bëjë shumë me takime, me bisedime, me çështet, edhe pse do merren me një pjesëtar të familjes, një problem i vogël që ata kanë, por do ta zgjidhin çështën e shëndetit që ka të bëjë kjo, më tepër kanë atë lodhjen ditore ose disa gjëra që mund të kenë pasur ujorët, por ujorët e dashur mos u shqetësoni fare sepse kjo periudhë është më mirë e mundshme, është koha më ideale dhe vazhdimësia. Duket se është e mbar në anën ekonomike financiare, në gjërat e mëdha që ata kanë, por dhe mundësi të reja. Megjithatë nuk ka vend për të shqetësuar sepse duket se tani është koha më e mirë e mundshme nga ana juaj. Kurse në çështje që lidhet me anën shpirtërore, duket se një lidhje problematike që keni pasur miqtë e mi të shenjës së ujorit, duket se me dëm të dedicit parë dhe akrep, edhe pse keni pasur disa probleme, do t'i zgjidhni, sepse kanë qenë thasha themi dhe mos prishni qetësinë tuaj, buzëqeshjen tuaj me njërin tuaj të zemrës nga çfarë thanë tjerët që janë pas, sepse ata ngelen gjithmonë pas dhe ju esni përpara. Prandaj keni kujdes në këtë aspekt. Shkëm tek peshqit. Peshqit duket se kanë mundësinë dhe çështje të rëndësishme që lidhen me anën ekonomike financiare, lidhen dhe me ndryshimet që ata kanë tani për tani, por do të kenë kujdes në partneritete. Mirë është që me virgjëreshtë dhe diçit parë se kanë mundësinë se rezatojnë shumë në fushën e biznesit dhe të karrierës së tyre, janë shumë intuitiv në fushën e punës së tyre, por edhe në anën ekonomike financiare. Ata që janë në diasporë, të shenjë së peshqeve që ndodhen ose në Belgjikë, ose në Francë, ose në Angli, peshqit sepse peshqit kanë mundësinë për çështje dokumentacioni dhe marrë vendime të rëndësishme. Është pikërisht kjo javë. Dhe ndryshimet që ata kanë, meqense ajo që do të kenë një diçka të re, sepse afër dita, që ndikohet shumë në një kënd perfekt në lidhje me Uranin, që kanë ndikim shumë mirë tepër pozitiv në çështjet ekonomike financiare, në lidhje me anën shpirtërore dhe vazhdimsin e kanë, sidomos në lidhje me njohjet e reja, pra të janë të palidhur, kanë një mundësi, sidomos me dash dhe me virgjëresht të edicitit. Të ishin 12 shenjat, do të kemi vëmendje për gjatë kësaj jave, pra ato që ti paralajmërove që në fillim të horoskopit, kështu që të shpresojmë që java tjetër të jetë akoma më e mirë, sepse tetori e ke thënë që është një në shumë vite që vjen i tillë. Pa, edhe shikojmë do të kujtoni çfarë ndodhi. Faleminderit shumë Jorgo, kalofsh bukur këtë javë. Ne do të takojmë pas pak, do të diskutojmë për dritjen e duarve, shkaqet, çfarë fshihet pas dritjes së duarve edhe në mosha të reja dhe si duhet i trajtojmë. Duhet të patur shumë vëmendje. Pas pak me doktor Ylli Merian në Bima dhe Shëndeti.